Pantalonat të ngushta që mund të shpërthejnë nga çast në çast, këmisha që u shtrëngojnë aq shumë sa që ju duket sikur marrin frymën, apo dhe xhaketat extra small që nuk ju lejon të bëni as lëvizje më të vogël, mos u habisni, të gjithë kemi veshje të tilla në garderob. I kemi veshur, vazhdojmë të veshim, mirëpo a e dini se çfarë rreziku fshihet pas tyre? Të dukesh bukur dhe me stil nuk është dashje lehtë, por sipas humbtimeve të fundit, nuk është dashje e shëndetshme, pasi veshjet e ngushta kanë një ndikim të konsiderueshëm në organizmin tuaj. Po për çfarë bëhet fjalë? Variçet. Xhinset e ngushta, njohur ndryshe si skinny jeans, mund t'ju bëjnë të dukeni më të dobta, ose edhe të ketë efekt të kundërt, por t'i mbani veshur gjithkohës mund të çënë shfaqjen e variçeve, pasi ngadalësojnë qarkullimin e gjakut. Celuliti, shtatzania, çrregullimet hormonale dhe luhati në peshë janë disa prej shkaqeve kryesore që çojnë në shfaqjen e celulitit, ose siç jetë mes vajzave dhe grave, lëkura e portokallit. Duam të sqarojmë se nuk janë xhinset ato që shkaktojnë celulitin, por duke i mbajtur që gjithë kohës veshur, pengon qarkullimin e gjakut, si dhe kontrakton nyjet lisë dhe muskujt. Dhe së fundmi, tretja. Problemet me tretjen. Sa herë ju ka ndodhur të ndjeni veten të lodhur pas një vakti? Me siguri me qindra herë, mirë po përpara se të kërkoni faj në pjatë, ulni kokën nga rripi i pantollonave, i cili pengon stomakun të zgjerohet, teksa ushqeni, dhe jo vetëm kaq. Xhinset e ngushta shkaktojnë gjithashtu probleme me tretjen, aciditetin dhe refluks gastrit.